kemi shumë prapë për diskutuar, do vim përsëri këtu. Unë do të falenderoj këtë tryezë shumë të bukur që kisha sonte, nga më të bukurat. Nuk është superlativ. Shpesh them ekspertët më të mirë e tjerë, po më të bukurat pa dyshim është kjo e sotmja. Dhe mund të bëjmë mirë pas emisionit, nuk do thotë gjë njerëj. Shumë gjëra mund të bëjmë pas emisionit. Do të ndiqni intervistën me një zonjë që unë shpresoj ta kem mike në jetë dhe kështu ndava me të, megjithëse sot e takova për herë të parë dhe do të shikoni një gjë që të cilës i besoj dhe deri diku arritëm në një tandem dhe në këtë tryezë. Shpesh fati yt është personaliteti yt. E mbyllëm me Jonilën duke thënë që shiko, e njëta problem mund të ndodhë dhe në Gjermani, por një stat tjetër po duket se problemi është po ai. Në një mënyrë apo një tjetër, pa dyshim, po ta kisha vijuar bisedën me Rionën, me Borën, me Monikën, po e po dihet, do të tregonte se cila që asgjë nuk dhurohet, por fitohet. Dhe gjëja më e thjesht e thënë nga ne nuk është pak e thjesht për të bërë, është e vështirë pa diskutim të ndërtosh veten, personalitetin dhe të ndihmosh fatin tënd me personalitetin tënd, arritjen, profesionin, leximin, studimin. Dhe nëse ka një gjë që e bën të sigurt rrugtimin e një gruaje, është arsimimi dur dhe puna e vet e pavarur, që janë dy gjëra të cilat e qartësh janë formula suksesi nëse vijon dhe i ndjek. Shikoni bisedën me Klauda Totën, që ka ardhur nga një shtyse, një dokumentari e Luleta Prognit, sërish një mikeshe jona e Përbashkët, pas hapsirës publicitare, ndiqeni se sa do të thot jetë me aq shumë ngjyra të njeriu të fort, që personaliteti e qoj, që të besonte që dhe në mes diktaturës do të atakonte nënën e saj në Francë.